Jemi gati t'u njohim me parashikimin e motit për këtë të mërkur. Kushtet të qëndrueshme atmosferike për këtë të mërkur në fakt moti do të jetë i kthjellët, por shtohen vranësirat në të gjithë territorin e vendit. Ditët në vazhdim do të rikthejnë në rreshjet e shiut duke nisur nga Entja deri të hënën e ardhshme. Vlera termike pushon një rritje të ndjeshme, 3 shënon sot temperatura minimale në qytetin e Kuksit dhe 17 ajo maksimale në zonat e ulta. Dalimi tani tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse. Shohim që Prishtina zgjohet me temperaturë 2 deri në 6 gradë Celsius, Podgorica 7 deri në 14 gradë Celsius, Athina 11 deri në 16 gradë Celsius dhe Shkupi 4 deri në 9 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për datën 4 dhjetor. Gëzuar të mërkurën. Gëzuar. Gunga e javës. Është gunga. Dita gung, si të veja, tani vjen në zbritje, vjen në Entja, vjen në prem të gen, ti. Dhe pushim. E jo, është falje për të prem të prap, jo, është. Është tunë, djel prap pun. Si kështë për cikështë, për cikështë mirë tja dhe kështë. E djel prap pun, kështë e kisha? E prem të prap është? E prem të prap. It's Friday again. E shtu me djel prap pun. Po, më duke sigur ka një version më, nese do të kërtit në muzia. Kështë e menduar, goca, kështë e shqipëruar. Shqipëruar, si shtu atë kur përkëthimi është i mirë. E kështu, ftot, pak ftot, në qik ftot, shumë ftot? Normal, let's hot, let. Normal ftot. Pak më butë, se sa dje. E përballueshme. Po. Ja. Ja. Ka pasur shumë kështu ftohtë këtë ditë, apo më duket mua. Dje ishte. Nëse të marrën dorashkat për bicikletën, nuk duket ftohtë më atje. Por por dje ishte. Sot ndoshta mund të edhe është mendoj që sot është pak më butë. Fshira edhe prandaj është butë. Ndoshta më shprishur edhe mua termometri, se mua di për shkak të duket ftohtë. Me lumtur është njeriu i cili mjafton shiun në dimër dietin në mëngjes. O goca, dje kam pasur kam e para punës të gjithë mesazhet që më keni dërguar ndonjëherë në WhatsApp janë e fshirë? Fshirë. Edhe çuditërisht dje nuk dërguam asnjë mesazh. E di. Po nëse dikush më ka dërguar një, ti kishim mbyllur punën dje. Nëse ka marrë një mesazh midis orës 12 edhe janë 2:30 dje, domethënë flas për drekën, si ka marr? Nuk e kam. Çka ndodhur? Sepse doja të bëja një reset, domethënë ja futa kot, e kupton? Ja futa kot edhe mezi, jam okay, po ai backup-i që bëra unë nuk funksionon ashtu siç duaj. Më erdhen gjëra, më erdhen gjëra, ato di. Domethënë që ta pres kurt. Ishte një makth, sepse Google nuk futesha dot më në Google, edhe kuptova që Google i kontrollon jetën tonë. Sepse kërkon data telefonit. I kisha bërë dhe WhatsAppit, ja bëra dhe WhatsAppit duke menduar që kjo do miruaj gjithë mesazhet. S'kam asnjë mesazh asnjëherë që kam dërguar ndonjëherë në WhatsApp. Si ka mundur? Fare. Çdo gjë. Po ai s'po e mall se s'ka ndonjë gjë. Ndonjëherë dishesh mirë kjo gjë, se duket sikur ke fshirë një pjesë. Është një pastrim. Çdo gjë. Po Google që të futesha prap në Google, nuk futesha dot sepse pasuartën e dia. Po kërkon të two stepin dhe më dërgon të mua një notification që nuk më vindet e kjo telefon sepse thoshtë se është i njëti me atë që kishe sepse ishte bërë, më kupton? Dhe pasaj, fatmirësisht isha, po dhe çdo gjë ishte lidhur me WhatsApp, ishte lidhur me Google-in, Instagram ishte lidhur me Google-in. Po mirë, nuk e një email për këto backup-et ose një numër telefoni që e lë për siguri që mund të kontaktoj? Ky ishte, ky supozoj, po fatmirësisht në laptopin e shtëpisë kisha e hoqja të two-step verification, pa. E a deaktivova në tjetë, dhe pasaj më linde që ty janë, do me thënë, kur kam dalë, thash si kur kësha qenë në spak, ju betohen, mu më prish komplet dita, nuk bëra do të asë gjë, pliste bashorti, jam të që, po që ke, nuk e unë bafare, do me thënë, ishte një të me, po, jam bërë restart, kaloi, jam bërë restart, oj që e vujtje, jo, ke bërë mirë, se ndodhë një gjë, ne kur ndrojmë telefonat, u kam ndruar telefonin së fundmi, edhe bëjmë një gjë që i kalujmë nga telefoni vjetër, Të gjitha, po në njëherë është kaq e mërzitshme se ke ende ato 100,000 fotot e tua dhe nuk dinga ti a nisësh për të fshirë. Ja kam nisur të fshirë, mos e vrit më zero gjëra. Do bërsiun. Do fotot të fshish tani. Fotot i morë, fotot i morë. Vetëm mesazhet e WhatsAppit dhe pastaj s'mlinë ty janë në llogaritë e mia të Instagramit. Tash jeta pa Instagram? Jeta pa Instagram? Jo. Nuk çava. Dhe tani pyetja e pamundur. Tum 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 tararum no wake up. Nuk e di pse është kaq e vështirë kjo pyetje e pamundur, nuk e kemi një fitues. 35% e vajzave thonë se kjo do të ishte një dhuratë shumë e bukur për festa. Çfarë mund të jetë? Çfarë nuk kanë thënë orti se i kam parë mesazhin këtu.
Po na lexoj një dy, çka kanë thënë ose çfarë mbanë? Kan, kanë thënë për shembull kartolina të bëra vet, kanë thënë unaz fejese. Po jo, ma jo. Po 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 po. Kanë menduar për gjëra që vajzat mund të donin nga djemt që sua kanë dhënë ndoshta. Po çfarë pra çfarë? Pikërisht nga çunat është kjo. Prap ti me këtë nga fejesa. Ohu, blen. Po pra, se 35% është shumë, jam dakord, se 35% ishte një nivel shumë i lartë. Domethënë bie që 1 në 3 e gjys gota. Mezi po priste, po, edhe po pas dasmës do bësh një bebe. Dështoj popullësia, nuk kemi në ato kushte. Janë thjesht festa, një dhuratë modeste e bukur. S'do ishte një klishe në fakt? Se di, a ka studime për të gjënë? Glishe. Kur është glishe? Momenti perfekt për një propozim? Nuk ka lidhje fare me pyetjen e pamundur. 35% e vajzave thonë se kjo do të ishte një dhuratë shumë e bukur për festa. Ju lutem gjeni se pastaj do pyesim për çuna, cila është dhurata më e bukur. 069 442 8873 fitoni një kupon nga Enzo Atini.